Ndryshimet e kërkuara nga ndërkombëtarët në kodin zgjedhor duhen implementuar para zgjedhjeve të ardhshme, por teksa koha kalon ose BE-ja dhe përfaqësuesit kanë nisur një fushat takimesh me palët për të arritur një marrëveshje. Lidhur me këtë temë kanë në lidhje direkte kolegen Mola Luku, e cila do t'na përcjell edhe më tepër detaje dhe informacion. Mola, të përshëndes, cilat janë zhvillimet që priten sot në këtë drejtim? Të përshëndes Katerina, atëherë në kuadër dhe të nisjes së punimeve për reformën zgjedhore, kryetaria në detyrë ose BE në Shqipëri gjatë ditës së sotme ka vijuar një varg takimesh në fakt prej dy ditësh, ku gjatë ditës së sotme do të takohet edhe me kreun parlamentar të grupit parlamentar më sakt të Partisë Demokratike Gazmen Bardhin. Në fakt kjo takim vjen fill përpara dhe nisjes së punimeve të komisionit të reformës zgjedhore, e cila nis dhe punën e saj të premte në orën 11, ku në fakt antarët e këtij komisioni do të përpilojnë dhe do të analizojnë dhe ndryshime që duhet bërë në ligjin për zgjedhjet apo dhe ndryshime të tjera në kodin zgjedhor. Ndërkohë, nga ana tjetër, këto takime në fakt ose BE-s kanë ardhur që prej ditës së djeshme, ku dhe është takuar me kryetarët e komisionit të reformës zgjedhore, ka qenë kryetaria e ose BE-s në Shqipëri, ajo e cila në fakt gjatë ditës së djeshme ka vijuar dhe me një takim me dy bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore, përkatësisht nga ana e Partisë Socialiste me Damian Qiknurin dhe nga ana e Partisë Demokratike me Enke Leda Libeajn. Duhet të rikujtojmë se kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmen Bardhi ka qenë më vokali, le të themi, sa i përket dhe Komisionit të Reformës Zgjedhore, duke kërkuar një sër ndryshimesh, duke vijuar që nga bashkëkryetari ata kanë kërkuar heqjen e Enke Leda Libeajt si bashkëkryetar i Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe në vend të tij të zëvendësohet nga deputeti nga deputeti Ort Blykbashi. Kjo në fakt nuk është pranuar nga majoranca dhe kanë vijuar, jo vetëm nga majoranca, por në fakt dhe nga pjesa tjetër e Partisë Demokratike, më saktë nga grupimi Lulzim Bashës, dhe në fakt punimet e Komisionit të Reformës Zgjedhore prej një viti qëndrojnë pezull për shkak të mosdakordësisë që ka si nga ana e majorancës ashtu dhe nga ana e opozitës. Dhe për këtë arsye disa ndryshime në fakt të cilat si nga qendresat qytetare apo edhe nga kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi kanë theksuar dhe nevojën për ndryshime brenda vitit 2023, disa çështje në fakt të cilat duhet të diskutohen, si çështja e hersit, vota e migrantëve, votimi elektronik apo edhe disa çështje të tjera të cilat në fakt kanë kërkuar dhe ndryshimet, por për shkak të mosdakordësive nga të dyja palët, këto çështje kanë qëndruar pezull. Dhe për këtë arsye në fakt ose BE Odir ka qenë tepër vokale në mbështetjen për nisjen e punimeve të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ata gjithashtu janë shprehur disa herë se do të ndihmojnë dhe partitë politike, do të ndihmojnë dhe parlamentin sa i përket përmbushjes së detyrave dhe ndryshimeve në rregullore nëse është e nevojshme, por deri më tani ka vijuar vetëm vargu i takimeve në këto momente dhe me sa duket dhe ose BE Odir kanë dhënë porositë e tyre kundrejt partive politike për përmbushjen e reformës në reformës zgjedhore. Anila? Pra, Mola, le themi, ose BE-ja patjetër po ndjek një standard duke i takuar të gjithë përfaqësuesit në vend, padyshim si përgjegjës edhe për gjithë politikbërjen, do jenë vetë ato cilët do hartojnë edhe do kërkojnë edhe ndryshimet. A ka diçka konkrete, Mola, që mund të presim, pra një mbledhje për ta çuar përpara këtë reformë zgjedhore e cila prej vitesh ngecet mbetet pezull? Në fakt, Anila, edhe vetë ose BE Odir në fakt në shkresat e tyre dhe në konkluzionet që ata kanë nxjerrë janë shprehur se debatet mes partive politike duhet të qëndrojnë jashtë në mënyrë që reforma zgjedhore të miratohet dhe të bëhen ndryshimet e kërkuara nga ta. Por, me sa duket, Anila, deri më tani nuk ka arritur një marrëveshje mes palëve duke vijuar kështu dhe me mbajtjen pezull e disa ndryshimeve të cilat janë kërkuar disa herë si nga ana e ose BE Odirit, por edhe institucioneve të tjera zgjedhore në Shqipëri. Me sa duket, e vetmja çështja e cila në fakt është kërkuar me domosdoshmëri nga disa palë ka qenë vota e emigrantëve, por duke mos arritur në një bashkëpunim mes të dyja palëve, kjo çështje ka mbetur pezull. Gjithashtu dhe herësi ka qenë një çështje tjetër e cila në fakt pritet që të miratohet dhe nga vendimi i gjykatës kushtetuese, e cila në fakt duhet të ishte miratuar që në janar të këtij viti, por me sa duket në nisjen e këtij komisioni do të shikojmë se çfarë do të bëhet.
bëhet. Pra duhet të presim dhe në ditët e vijim, se si do të vijojë komisioni pasi opozita në fakt ka qenë vendosur se nuk do të lejojnë asnjë mbajtje në një punimi të parlamentit dhe asnjë mbledhje derisa të plotësohen kërkesat e tyre dhe një nga kërkesat e tyre kryesore Anila në fakt ka qenë dhe ndryshimi i antarëve të komisionit të reformës zgjedhore. Pra mbetet për tu parë nëse tensionet dhe kaosi në kuvend do të vijojnë pra edhe në një nga punimet për reformën e cila në fakt është ngulmuar si nga partnerët ndërkombëtar ashtu dhe nga vetë krerët e institucioneve të vendit që të miratohet. Por duke u nisur dhe nga fakti që edhe vetë kryeministri Rama është shprehur se mund ta miratojnë dhe pa komision, gjithashtu dhe nga ana e opozitës që janë shprehur se nuk do të kenë asnjë ulje të tensioneve në rast se nuk negociojnë për kërkesat e tyre, me sa duket do të ketë përsëri përplasje edhe gjatë javëve të parë që do të mblidhet ky komision. Fakt komisione pa në komisionin e medias sot pati sërish debate, duket se tonet nuk do t'ulen as në parlament dhe as në për komisionet e posaçme. Është vërtet Anila, në fakt, me sa duket, opozita është vendosur që tensionet e 2023-shit t'i vijojë dhe në 2024-ën. Kjo për shkak se parlamenti në fakt nuk ka patur asnjë kërkesë për bashkëbisedim mes palëve apo asnjë fjalë nëse do t'i plotësojë apo jo kërkesat e tyre. Kjo nuk është pritur mirë nga opozita, të cilët kanë vijuar më saktë grupimi Basha Berisha Bardhi, por me sa duket, nëse nuk ulet Parlamenti si pas tyre, as ata nuk do të ndryshojnë sjelljen dhe do të vijojnë me tensionet dhe me kaosin në parlament. Duket se Anila nuk ka asnjë kërkesë për negociat nga asnjë prej palëve dhe se tensionet do të vijojnë, pritet për të parë nëse do të vijojnë këto tensione edhe në komisionin e reformës zgjedhore, apo nëse parlamenti përsëri do të gjejë zgjidhjen që ka gjetur gjatë këtyre ditëve duke e kaluar këtë komision online. Por mbetet për të parë premtja Anila është dhe data dita vendim ku do të vendoset dhe çfarë do të bëhet dhe si do të vijohet dhe nëse do të ketë diskutime apo nëse do të nisë me tensione ashtu siç në fakt ka nisur si seanca parlamentare ashtu dhe komisioni i medias gjatë ditës së sotme. E qartë, Mola, të falenderoj shumë për raportimin, punë të mbarë në vijim.